shtetasat ukrainase dyshohet se kanë marrë mbi dozë medikamentesh, Xanax dhe një medikament tjetër. Çfarë është thënë deri në këto momente? Të paktën sipas hetimeve të kryer deri në këto momente, për sa i përket shkaqeve të vdekjeve së dy vajzave ukrainase, njërës 25 vjeç dhe tjetrës 40 vjeç, nga policia thuhet se ka ardhur pra vdekja e tyre si shkak i përdorimit të mbidozave të medikamenteve. Ndërkohë kemi mundur të mësojmë se rreth 3 ditë më parë, pikërisht këto dy vajza janë paraqitur në një farmaci në rrugën Muhamet Gjollesha, ku kanë kërkuar edhe medikamentet Xanax dhe Tramadol. Pra janë këto dy medikamente që në fakt janë gjetur paketimet e tyre edhe brenda ambientit të apartamentit ku janë gjetur të vdekura në rrugën e Selvisit, një zonë e Selvisit në rrugën e Dibrës, pikërisht në pallatin pas krave të mi në katin e tretë që ishte në shërbim të tyre si një apartament me qira ditore. Pikërisht në Me kolegun Ervin Leka jemi në një lidhje të drejtë për drejtë, po Ervin? Për shkak se farmacistja nuk ka dashur që t'u jap këto medikamente, ata edhe kanë sulmuar fizikisht për këtë ngjarje. Për të korrigjuar Ervin, këto janë medikamente të cilat nuk jepen pa përshkrim nga mjeku, pra nuk jepen pa recetë. Farmacistja nuk mundej që t'ja jepte. Po Ervin. Pikërisht, kjo ka qenë edhe debati mes farmacistes dhe vajzave ukrainase, pasi farmacistja u ka kërkuar që nuk mund t'u jap pa një recetë dhe në kërkimin e kësaj recete, ata kanë tentuar që t'u marrin medikamentet me forcë, dhe ajo ka tentuar pra që t'i largojë nga ambientet e farmacistës së tyre, pra pikërisht me pretekstin se duhet të kishin një recetë nga ana e mjekëve. Në këtë mënyrë ka nisur edhe padia ndaj tyre pikërisht nga farmacistja në fjalë për dhunën dhe e kundërshtinë që ka ndodhur brenda ambienteve të farmacisë së tyre. Ndërkohë, policia e Tiranës tashmë po heton edhe në një pistë tjetër pasi dyshohet dhe ka dyshime sipas hetimeve paraprake se dy vajzat ukrainase, por edhe shoqja e tyre e cila ka treguar në polici se ka gjetur brenda banese dhe dymikeshat e saj të vdekura, dyshohet se mund të jenë të përfshirë në rrjetet prostitucioni apo siç një ndryshe edhe eskorta. Bëhet me dije se dy vajzat e ndjera tashmë 25 vjeçaria dhe 40 vjeçaria kanë hyrë në Shqipëri me datën 1 maj dhe kishte vetëm pak ditë që ishin pozicionuar për të jetuar në këtë apartament, ndërsa shoqja e tyre kishte rreth 2 muaj. Vetëm pak minuta më parë kemi mësuar se edhe një përfaqësues e ambasadës ukrainase këtu në Tiranë ka qenë e pranishme duke marrë një komunikim edhe me grupin hetimor lidhur me atë se çfarë ka ndodhur brenda apartamentit. Ndërkohë shoqëruar mikesha e dy viktimave. Po, është e vërtetë shoqëruar në ambientet e policisë për të dhënë edhe deklaratat e plota pra në saj dhe të oficerëve të policisë, ma të çfarë ka ndodhur brenda pasi është dëshmitarja e vetme. Nga dëshmitë paraprake që kemi mundur të mësojmë, ajo ka thënë se është zgjuar në mëngjes pra rreth orës 11:12 pra të drekës dhe më pas ka parë që dy shoqet e saj nuk po reagonin, njëra që ka gjetur në divan ndërsa tjetra në dysheme dhe pranë tyre edhe medikamentet që dyshohet se kanë konsumuar një mbidos të tyre çka ka sjellë edhe vdekjen dhe këtë momente pra ka njoftuar rreth orës 1 të pasdites edhe uniformat blu të cilët kanë ardhur dhe pijojnë kryen e eksperimenteve, por edhe ekspertizës pra përsa i përket vdekjes dhe shkaqeve të vdekjes së dy vajzave ukrainase.